Zoti dhosh breqet ku i kim prezent e kim yllin e përgluarit Ali Krasniqin Bajram Rezhen dhe stan kryzim shpejtim bytyshin këtuon me Allah Sali Bajrami e Arne Bytyshi bashk me Vjolin Feriz Balim. Zoti dhosh breqet urime festa e 28 nëmëtorit gjithë shqiptarve kanë të shenë. Ajde! Oh, no.
Thank you.
Oh!
Rahmeti dhe bereqeti Zotit quhem me ata që kanë përgatitur dëshirën, ata që janë këtë dëshirë që gjejnë këtë vend.
O Zot, po na të mosh me të hamë për e hove gjenetit dhe të pim ujë në kërën e këtherit. El Fatiha. Allahu salli ala, El Fatiha. Allahu salli ala, El Fatiha.